Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabakoj ka cilësuar antikushtetues vendimin e kuvendit që përcakton se mandati gjyqtare së gjykatës kushtetuese Elsa Toska përfundon në vitin 2028. Kjo specifikohet në njoftimin për hapjen e vendit vakant pas largimit nga kjo detyrë të kësaj gjyqtareje, por ligjvënësja demokrate deklaron në reagimin e saj se gjyqtare si përfundon të mandati në vitin 2025. Për këtë, Tabaku sjell në vëmendje miratimin e ndryshimeve kushtetuese të reformës në drejtësi dhe dispozita kalimtare për mandatet e antarëve të gjykatës kushtetuese. Në këto dispozita gjendet edhe veneni 179.3, i cili saktëson se gjyqtarëve të emëruar pas vitit 2017 u përfundon mandati në vitin 2025, ndërsa atyre të emëruar pas vitit 2020 u përfundon mandati në vitin 2028. Zonja Toska është emëruar gjyqtare kushtetuese në shkurt të vitit 2018. Deputetja Tabaku ngre disa pyetje duke nënkuptuar se është shkelur ligji. A është kjo një përpjekje për të manipuluar kushtetutën dhe për të zgjatur mandatin e ndonjë gjyqtareje tjetër? Apo ka për qëllim kryetaria e kuvendit të mbajë të kampur gjykatën kushtetuese me vendime arbitrare, duke minuar reformën në drejtësi? A ka vendosur kryetaria e kuvendit të hedhë poshtë kushtetutën dhe mendimin e Komisionit të Venecias, të cilit veti është drejtuar? Deputetja Tabaku e mbyll reagimin me thënien e presidentit amerikan Wilson: "Demokracia është një sistem i tmerrshëm, por përsa kohë që nuk kemi diçka më të mirë, duhet të luftojmë për të."